Tema e këtij emisioni do të jetë diskutimi rreth zhvillimeve në 15 vjetët e fundit, do thot në vendin ton. Po para se të kalojmë tek kjo çështje, duhet të ndalem tek opinioni i BE-s lidhur me ligjin e pagave. A mund të na informoni se çfarë pasoja mund të derivojnë nga ky opinion? Në rend par duhet të kuptohet që viti 2022 dhe fillimi i vitit 2023 karakterizohen me një distancë dhe një mungesë të një dialogu të mirëfillt në rend par publiko-privat, në rend të dytë mes pozitës dhe opozitës. Dhe një shkëputje totale e dialogut mes nivelit qendror dhe lokal. Në këtë drejtim besoj orientimi në Parlamentin e Republikës Kosovës që të kemi vetëm ligje në përbëtje kvantitative dhe jo kvalitative është duke dëmtuar Kosovën, sepse nuk mund të ketë arsyeshmëri që çdo ligj i miratuar apo i votuar në Parlamentin e Kosovës adresën e parë ta ketë gjykatën kushtetuese, po dëmtohet imazhi i Kosovës dhe në një farë forme po vinitet shpresa se në Kosovë vërtet do të ketë stabilitet politik. E dyta, do thot, pse duhet gjithmonë të pritet, që ka thojnë ndërkombëtarët, besoj që këto rekomandimi i kemi dhënë edhe ne në të kaluarën, është një legj i cili ka tentativ barazin, një po barazin, një ekonomi të tregu dhe një frymë demokratike është vështirë që të arrijet, dhe në rand të dytë, besoj, është një goditje e disa segmenteve kryesore të shtetit, e kemi segmentin e sigurisë, e kemi segmentin e arsimit dhe të shëndetësisë, dhe në qoftë se në këto tri shtylla gjithmonë goditet apo atakohet zinxhiri komandues apo stafi menaxherial, besoj është një dëm shumë i madh që do të ndikojë edhe në aspekt psikologjik, edhe në aspekt social, edhe ekonomik, por mbi të gjitha emocional dhe motivues. Prandaj besoj që është koha kur duhet të rishikohet ky ligj, sepse neve na duhen ligje të cilat janë në funksion të zhvillimit, në funksion të ardhmërisë, në funksion të kthimit të shpresës dhe jo gjithmonë orientim të jetë miratimi ligjeve dhe do thot argumentimi i deputetëve të Parlamentit të Republikës Kosovës për çka janë të paguar duke votuar ligjet të tila të cilat përfundojnë në gjykatë kushtetuese. Atëherë, prapë kalujme dhe të tema kryesore këti emisioni. Se sheni ju zhvillimin ekonomik të Kosovës në këto 15 vjetë? Është e vërtet që liria nuk ka definitivisht alternativë dhe liria matet vetëm me liri. Kjo është një vërtet fenomen që duhet ta kemi parasysh. Mi po duhet kuptohet që shteti është një shtëpi e popullit dhe ajo duhet të ndërtohet dhe të mirëmbahet. Në këtë drejtim besoj që sot kisha qenë ndër persona më të lumtur që bashkarisht të bisedojmë për indikator ekonomik, duke filluar për rritjen e investimit të huaja, qoftë direkte, qoftë indirekte, qoftë perifere në Kosovë, duke biseduar apo duke numruar rritjen enorme të eksporteve në Kosovë, duke promovuar një arsim i cili është vërtet kvalitativ dhe në renditje elitare, jo vetëm në Evropë, po edhe më gjërë, por definitivisht edhe këto 15 vite karakterizohen me një dominim enorm të agjendës politike, ndërime të shpejta të qeverive, të cilat në momentet caktuar kanë gjatë vetëm disa muaj, dhe kjo shkëputje dhe gjithmonë fillimi nga zeroja i ka lënë pasojat dhe gjurmët e veta negative. Besoj që gjithë pajtohemi që një ndër problemet më të mëdha të këtyre 15 viteve ka qenë mungesa e stabilitetit politik. I kemi dy çaste të këtij stabiliteti politik që e kanë dëmtuar Kosovën. Në aspektin intern është kjo mungesë një dialogu dhe një komunikimi të mirëfillt mes pozitës dhe opozitës dhe vërtet ta shes qytetari i Kosovës që për politikë bërësit kosovar prioritet është shteti dhe jo pushteti, prioritet është qytetari dhe jo interesi grupe të caktuara të interesit dhe në këtë drejtim besoj kemi bë gabimin e hapat të cilët po na kushtojnë. Dhe në aspektin ekstern, si reflektohet në aspektin intern, është definitivisht mungesa e stabilitetit politik lidhur me normalizimin e raporteve mes Serbisë ka qenë dhe është një litar në fyt për ekonominë e Kosovës, sëse po e shenje në këtë drejtim diplomacia sërbe ka qenë mjaft aktive dhe vetë fakti që sot në Kosovë mund të numëron një gisht e investor të huaj apo fare pak, është një mjerim. Pata takim para sa dite me ambasadorin japonez dhe e kam një vetëm mjaft shqetësuar kur më ka tregu që në Serbi janë 63 kompani japoneze dhe lind pyetja saj në Kosovë. U shqetësova kur në takim me ambasador gjerman tregojnë që këmbimi tregtar mes Serbisë dhe Gjermanisë është afër 9 miliard euro dhe në këtë drejtim janë 89.000
qytetar të Serbisë të punësuar në kompanit gjermane u brengosa, kur e mora lajmen që investimet amerikane në Serbi janë afër 4 miliard dolar dhe janë të punësuar më tepër se 20.000 qytetar të Serbisë në këto kompani. Dhe lini pyetja pse nuk po ndodh diçka e tillë në Kosovë. Prandaj po e shihni që definitivisht edhe ekonominë edhe shumë procese tjera i kanë ngulfat agjenda politike dhe muzida këtij problemi dhe nuk e kanë brengen për të analizuar këtë mungesë stabilitetit politik vetëm në aspektin ekonomik, por e kam brengën që falë një ngulfatit të tilë nga politika, falë do të thotë birokracisë, falë politizimit, sot Kosova është pare një sfide shumë të rrezikshme dhe ajo sfidë është pandemia demografike, po e shihni që fluksi i ikjes nga Kosova është vërtet shqetësues dhe lind pyetja a e ka kuptimin e vet edhe shteti dhe pavarësia nëse Kosova do të zbrazet. Prandaj besoj që ka pas mundësi të bëhet më tepër dhe po e them me përgjegjësi morale dhe profesionale që janë dy shtylla të cilat vërtet Kosovën e kanë marrë në këto vite të passhpallës së pavarësisë. Dhe para është fleksibiliteti i sektorit privat dhe vërtet kontributi i tyre, qoftë në punësim, qoftë në buxhet. E dyta ka qenë kontribut buti enorm i diasporës dhe kur flasim të diaspora besoj që pajtohemi është në nënçmim të thuhet që diaspora më rënda një viti kalendarik sjell 1 miliard apo 900 milion euro. Për çdo vit diaspora sjell një buxhet të miratuar në parlamentin e Kosovës, sepse ekzistojnë tri forma të dërgimit të remitancave, është forma direkte e cila flitet edhe ajo vetëm për institucione financiare, është forma indirekte, do të thotë ku ata qëndrojnë në Kosovë dhe shpenzojnë me të madhe, dhe e treta është forma indirekte apo perifere që dërgohen mjete të ndryshme në forma të ndryshme, por ajo që ka duhet të ndaj me ju është qysh është e mundur në këto 15 vite të fundit, kur diaspora kosovare ka rritë një nivel shumë të lartë të vedisimit, të arsimit, të edukimit, nuk u futë si vlerë e shtuar e projekte në Kosovë dhe bashkarisht të ndërtohet do të thotë një Kosovë siç e kemi andruar. Edhe në qoftë se shkoni sot nëpër universitetet evropiane, ju do të habiteni me numrin e ekspertëve shqiptar apo doktorë të shkenca nga Kosova që ligjërojnë. Nëse shkoni në Zvicër nëpër kompani sigurime dhe për banka, do ta keni bindjen se jeni diku në Kosovë dhe një ta gjë nuk ndodh vetëm në Zvicër, por në krejt Evropën. Prandaj besoj është lëshuar një thesar dhe një çmim më i madh që i bëhet diasporës është që të matet vlera diasporës vetëm nga kanë vështrimi financiar. Jo, jo, ata janë ambasador të Kosovës, ata janë ura e promovimit të Kosovës dhe besojnë të ardhmen nëse mendohet një stabilitet mirëfillt edhe ekonomik, edhe social, edhe të përshpejtohen procesit integruese, diaspora duhet të jetë një ndër shtyllat kryesore që e ban këtë barë dhe kontribon në këtë drejtim. Ju përmendët një mori sfidash me të cilat Kosova është përballur gjatë këtyre 15 vjetëve, po nëse mund të veçoni ndonjë të arritur gjatë kësaj periudhe, cila mund të jetë ajo? Unë besoj që pajtohemi që vërtet e arritura më e madhe është fuqizimi i sektorit privat, jo mendimin e institucioneve sa vërtet si duket në periudhën kohore 90-99, kur ka qenë periudha e okupimit, gjendëshmëria e tyre, fleksibiliteti i tyre i ka kalit dhe në këto vite të pasluhtë vërtet kanë qenë një shtyllë vërtet. Janë ambasador të partneritetit me vende të ndryshme, ata sot punësojnë, ata investojnë, ata promovojnë dhe fal këtyre sot jemi këtu ku jemi. Kemi pas në aspektin institucional një dështim sa i përket diplomacisë ekonomike dhe po e them që barra e një diplomacie të tillë ekonomike shumë më tepër ka mbetur në sektorin privat, sesa që është kryer nga Ministria e Punëve të Jashtme, por të gjitha janë këto realitete të cilat nuk duhet të pranohen si kritik. Në fund të fundit kritika është nëna e të mësuarit. Askush nuk mund të garrojë se kush e don Kosovën. Ne flasim, argumentojmë me dëshirë që Kosovën ta shohim sa më mirë, sepse këtë e meriton liria, këtë e meriton Kosova, këtë e meritojnë qytetarët e Kosovës dhe jo Kosova të zbrazet në këtë kohë kur Evropa nuk është më ajo që ka qenë më parë. Zote Gergjaliu, ju diskutuat për efektin e diasporës në ekonominë e vendit tonë, por ne kove të fundit jemi duke u përballë dhe me migrim të rinjve. Sa mendoni që po afekton gjendja ekonomike e tyre në këtë migrim masiv që po ndodh? E këni prek një temë mjaft interesante dhe për mu është një ndër vërtet brengat më të mëdha. Unë e kam identifiku dhe kam shenu si një pandemi demografike e cila vërtet po shëndrohet një smunjë kancerogjene për Kosovën. Nuk duhet gjithmonë të humbet kohë për të gjetë arsye për dështim, duhet të gjinë në rrugë për të dalë nga dështimi. Kam brengen shumë të tepër për përdoren alibi për një situatë të tillë, duke thënë që migrim
gri po ndodh gjithkohon le të ndodh apo po ndodh në Kosovë. Është një qasje e gabuar. Janë dy arsye të cilat po e shtyjnë do të thotë rinin të migroj. E para duhet të identifikohen cilët janë faktorët shtyc dhe cilët janë faktorët tërhecës për diasporën që ta braktisë Kosovën. Besoj mungesa një perspektive më të mirë në Kosovë, qoftë përmes stabilitetit politik, qoftë përmes një sistemi të shëndetësisë më të mirë, qoftë përmes një arsimi cilësor dhe përmes një segmenti të sigurisë, janë brenga të cilat po i kaplon qytetarët dhe mund nga këta faktor po ndahen me një nuj breng. Sot nga Kosova nuk largohen vetëm të papunë, largohen do thot çiftet apo familjet e tëra dhe është fenomeni i bashkimit familjar i cili po minimizohet apo po neglizhohet, po është një dukuri vërtet që ka marrë masa të mëdha dhe tëra kjo çdo ditë më tepër po e zbraz Kosovën. E them këtë edhe bazuar në faktin tjetër që nëse kthehemi në vitin 2015 deri në vitin 2020, të themi ndoshta brenga më e madhe në atë kohë ka qenë energjia elektrike, ka qenë tregu, sundimi rendi i ligjit, birokracia. Sot problemi më madh për të bërë biznes në Kosovë është mungesa e fuqisë punëtore dhe vim deri te një kontradikt. Banka botërore dhe institucionet tona lajmërojnë që kemi një shkallë të lartë të papunësisë, sektori privat është një permanente në kërkim të fuqisë punëtore dhe paramendon në këtë diametër jemi duke kërkuar për të importuar fuqi punëtore nga vende të ndryshme, qoftë nga India, Bangladeshi apo Pakistani. Vërtet është një stat mjaft merruese dhe e dyta, bisedum për faktorët shtyc. Faktorët tërheqës janë ata se gjithkush po mendon për një jetë më të mirë. Nuk iket nga Kosova nga aspekti social, nuk iket vetëm nga aspekti dominimit të stresit. Besoj që ankthi është një ndër brengat më të mëdha që ka kaplu Kosovën dhe ai është arsyeja e migrimit. Po kthehemi te aspekti i shëndetësisë, dhe po e shihni në çfarë niveli jemi në këtë fushë dhe vetë fakti që në vitin 2022 kemi eksportuar me qindra miliona në Maqedoni, në Serbi, në Shqipëri dhe në Turqi për shërbime mjekësore është një indikator mjaft shqetësues. Po e shihni aspektin e arsimit, është vërtet në nivel jo të dëshiruar dhe nuk është në koherencë, themi, me predispozita dhe aspirata tona për shtet dhe për pavarësi. Prandaj besoj të gjitha jon këto ato motivet apo ai segmenti tërheq i trive për ta lëshuar Kosovën. Por për shtu zërasin që të ndaj edhe një temë me ju, është e vërtet që po iket nga Kosova, mi po një fenomen që po e shtyn, ndoshta është fakti që migrimi, falë mungesës liberalizimit, është shëndru një mollë të ndaluar për të lirë në Evropë. E them këtë në bazuar në faktin që në vitet kur edhe Rumania, edhe Bulgaria, edhe Polinia nuk kanë pas, do thot, liberalizim, migrimi ka qenë enorm. Mi po pas liberalizimit, pas, do thot, një përvoje dhe pune, pjesa dërmusi janë këthy në përvend të tyre. Dua të besoj që njëta do të ndodhë edhe me Kosovartë dhe dyta shumë shtetet bashkimit Evropë Europian, këtë vit do të jenë recesion. Evropa nuk është më ajo që ka qenë më parë. Dhe në këtë drejtim, po e ndaj edhe një indikator me ju që duat të besoj, do të jetë motivus për prind dhe për të rritë. 600 euro të fituara në Kosovë, po e theme përgjësi, e kanë vlerën 1.600 euro të fituara në Austri, e kanë vlerën 3.500 franka në Zvicër. Për ndaj, në këtë drejtim, besoj që është koha kur duhet këtë kampanja vitisuse, është koha kur duhet këtë debatet e tila që të rritë të ndëgjojnë cila është perspektiva tyre. Dhe për mu, patriot modern i Kosovës e pamvarur është ai që ndalon rini në Kosovë dhe jo ai që ndihmon për të migruar nga Kosova. Zotëri Gergjeli, marë parasysh këto sfida që i përmendit, çka mendoni që duhet bëj vendyën që të ndaloj këtë ikje? Disa hapa emergjente që mund të ndërmirë. Unë besoj që ekonomia është ngulfat falë dëm agendës politike të ngarkuar. Besoj që ekonomia duhet të depolitizohet, besoj që pajtojmë që njerëz të vërtet dhe profesionistë duhet të jenë në pozita kyçe dhe në këtë drejtim duhet të vërtet të mos analizohet gjithmonë vetëm përkatësia politike, po dijenia, sepse ajo është ajo i cila i duhet Kosovës. Dhe definitivisht na pajtohemi që është mjell nga e kaluara dhe është trashëgu, do thotë një sistem apo një periudhë kohore ku ka pas shumë dukuri negative, por nuk ka zgjidhet problemin pa ballafaqim me problemin. Ka ndërro që ne shumë atë tepër po humbim kohë duke e fajsu njëri tjetrin, se sa të koordinohemi dhe të fillojmë nga këtu të zgjidhim këto probleme. Dhe këto shkputje që çdo qeveri fillon me zero dhe çdo qeveri nuk ka ba kurgjë vetëm ne fillon ose çdo gjë fillon prej neve, besoj janë dukurit të cilat duhet të i takojnë të kaluarës, sepse nuk e ka Kosova luksin e eksperimentimit në këtë drejtim. Besoj që mund të mësohet nga jashtë, ka përvoja pozitive dhe do të thotë të investohet më tepër në sundim të rendi ligjit, të
punohet më tepër në dialog dhe në partneritet me miqtë ndërkombëtar që të zgjidhet problemi me Serbinë dhe të hapet një perspektivë e re ku do të ketë edhe investor të huaj, do të ketë transfer të teknologjisë, do të ketë transfer të sistemit know-how, do të ketë një edukim në interes të biznesit dhe jo vetëm të prodhohen kuadro në aspektin kvantitativ. Prandaj nuk është e pamundur asgjë. Besoj që Kosova ka potencial, por duhet të kuptohet e vërteta që në Kosovë ajo që ka më shumëti besoj e ka dëmtu Kosovën që nuk janë shfrytzuar në mas të duhur resurset natyrore. Po e them vetëm një indikator, si është e mundur Kosova të jetë një ndër vendet më të pasura me thëngjell dhe vitin 2022 të importojë më tepër se 10 milion euro thëngjell nga vendet e rajonit. Si është e mundur Kosova të ketë potencialet të tila për energji, dhe thotë termike në thëngjell dhe të jemi shtet i mvarur nga importi energjisë elektrike, nërsa vendet evropiane vërtet kanë bërë hapa në këtë drejtim që të shfrytëzohet edhe ky potencial. Kostoja e patriotëve ambiental e kanë ngulfat Kosovën dhe vetë fakti që 400 milion janë paguar rrymë, do thotë për veri në një periudhë kohore shumë të gjatë, po e shihni që projekcionet për termoelektrane në re kanë qenë afër 900 milion euro. Do thotë jo një herë, po deri tash kemi shumë, do thotë me siguri 3-4 termoelektrane të ndërtohen dhe të mos gjithë kemi arsye që nuk kemi mjete. Parat janë, se po e sheh, për veri ka mjete, për blerjen e rrymës ka mjete, por si duket këtu është një ndër fitoret më të mëdha të mafisë ballkanike të energjisë elektrike, të cilat po shfrytëzojnë këtë momentum dhe po arrijnë përfitime shumë të mëdha në terren të lidhjes me politikën dhe politikan nga Ballkani Perëndimor, po edhe nga Kosova. Zoti Kergjali, ju marë parasysh zhvillimet aktuale në vend, në fushën ekonomisë, por edhe ekspertizën tuaj, se sheni ju zhvillimin ekonomik të Kosovës në afat shkurtër? O, besoj që njeri u me ditë ku dëshëron me shku, duhet ta di se pari ku është. Kam ndroqën aspektin ekonomik shumë të tepër din ku do tjetë sektori privat, se sa institucionet. Nuk ka zhvillim ekonomik me, do thot, vendime ad hoc, me një orientim shumë të tepër social, se sa zhvillimor, dhe në këtë drejtim besoj që duhet të kemi një grup të ekspertë që do të punojnë në draftimin e një strategjie, afat shkurt, afat mesën dhe afat gjatë. Para mendoni, 23 vite pas luftës ne flasim për strategji të tillë, ka pas dokumente të ndryshme të cilat kanë qenë shumë të tepër arsyetimi fonde dhe i gran se sa që kanë qenë strategji në funksion të zhvillimit. Kjo duhet të takoj të kaluarës dhe besoj në këtë drejtim ekzistojnë shtylla kyçe në cilat mund të do thotë të ndërtohet dhe të garantohet ardhmëria ekonomike e Kosovës. Janë dy autorë nga Kosova të cilët për fat të keq po minimizohet vlera e tyre. I pari është zoti Ismet Gusia, i cili ka doktoruar në shfrytëzimin e resurseve natyrore të Kosovës dhe në qëndrueshmërinë ekonomike. E dyta ka qenë strategjia e punuar nga doktor Ali Jakupi, i cili në njërë brilante e orienton apo e kanalizon zhvillimin ekonomik të Kosovës, mirë po të gjitha këto do thot, dokumente dhe libra nuk janë marrë parasysh, sepse ka qenë gjithmonë interesi i grupeve caktuara me prioritet sa interesi i shtetit, por besoj që kemi do thot, kapacitetit mjaftueshme, ajo që ka na duhet prapo e përsëri, së shumë e rëndësishëm, në rend parë stabiliteti politik, në rend dytë studimi rendit dhe ligjit, në rend të tretë kemi në pozitë në njerëz që vërtet e meritojnë dhe jo gjithmonë militant partia aktien ata që do të vendose në pyte në pozita kyqe. Po e them një rast gjatë qëndrimit në Austri, kur njërit në dërzyrtarët më të mdhej nga Kosova në atë kohë, ju drejtu një biznesmen nga Austria dhe i thot, zoti kryetar, zoti kryeministër, së shmerëci, thot, ne kemi bërë analizat i Ballkanit Perëndimor dhe definitivisht për parësit e Kosovës për partneritet me Austrian shumë të mdha. Mi po, vendosja njerëzit pa ditur në pozita kyqe është duke ngulfat Kosovën, përdojnë birokracion, përdojnë korupcion dhe në këtë drejtim linë nepotizmi, janë tri dukuri kancerogjene që shumë të tepër i demotivojnë dhe i largojnë investorët e huaj sesa që tërhjekun për të investuar në Kosovë dhe fatkeqësisht kjo po ndodh në Kosovë.